Edhe Marditi që ndoshta t'na tregoj pak edhe në terren se si e has gjithë realitet që edhe zoti Kikia po na tregon. Sa e vështirë është për të deportuar tek lajmi vërtet dhe pas për ta pasqyruar. Shikoj Greta, media unë e cilësoj si pasqyrë shoqërisë shqiptare. Pra, nëse do të kemi një shoqëri shqiptare të zhvilluar, absolutisht edhe media do jetë më zhvilluar, do jetë më lirë dhe më cilësore. Nëse profesori e cilësoi në fillim që ato metodat për të shantazhuar media në fillim ishin ndoshta të dhunshme, ai ishte edhe refleksion i nivelit të shoqërisë shqiptare. Pra, politika, pushteti apo dhe krimi shqiptar ashtu dinte të, ose ashtu mendonte se mund të ndalonte media në atë periudhë. Pra, duke e dhunuar, duke i bërë presion me armë apo duke burgosur, ndërsa sot metodat janë më të sofistikuara, por qëllimi është i njëjtë. Pra edhe atëherë tentoi ti mbylli goja medias me dhunë, edhe sot tentoi ti mbylli goja medias por me presione tjera, duke dhënë para, duke i dhënë favore, duke bërë gazetar biznesmen apo metoda shumë të njohur. Ka shumë gazetarë që korruptohen atë? Absolutisht që ka. Më pyet për në Shqipëri? Po, për në Shqipëri. Në Shqipëri dhe kudo në botë ka gazetarë që korruptohen dhe ka gazetarë që nuk pranojnë të korruptohen dhe i qëndrojnë misionit të tyre deri në fund pa bërë asnjë lloj kompromisi. Do isha shumë idealist ose jashtë realitetit për po të thoja që nuk ka gazetar që nuk korruptohet. Për shembull, t'janë afruar ndonjëherë për të korruptuar? Jo, mua nuk më është bërë një tentativë deri në këto momente që të më korruptojnë ose të më ofrojnë favore për të bëhequr një lajm apo për të bërë një lajm të till. Por është e vështirë për ty që nuk je në atë grupim të atyre gazetarëve të korruptuar që ndoshta në konkurrencë me ata ti has më shumë vështirësi apo më shumë pengesa. Shikoj Greta, apo nuk e shek kështu. Gjithsekush zgjedh rrugën e tij dhe zgjedh mënyrën se si do të ecin. Unë e cilësoj rrugën gazetarisë si një rrugë në autostradë. Çdo kush ka atë korsinë e tij, ka nga ata që duan të ecin më shpejt dhe zakonisht janë këta që pranojnë të bëjnë këto lloj kompromisesh ose atë lloj gazetarie për cilën po fliste Flori. Po ta bllokojnë rrugën ata apo parakalon? Po mund të ta bllokojnë, pastaj ka nga ata që edhe përplasen. Pra, është komplekse.